Amir, e di që nuk është një përfundim si që kemi dëshëruar gjithë ne, na dhem sa ty, na dhem gjithë edhe neve, mirë po të humbësh 3-0 do të që asë një repart nuk ka funksionuar. E vërtet, ashtu, për rezultatet ashtu doket, 3-0-3 me humbë shpe, është tulpruse, me të vërtet pëndimi tulpruse, se si lipi neve, asë njënës ka folin në doma të zhveshjes, për shkak që është një një gjendje që asë njënë se ka pritë. Po mos menoni që është edhe për neve lehtë, për shkak që edhe neve na dhem, për shkak që edhe ne duhem me arritë diçka të madhe. Po e thash përsëris edhe në televizorë të tjera se shumë me misione, përsëris që e marrë përgjegjësinë totale unë si kapiten që për këtë humbje. Edhe duhet gjithçysh me pas ndryshime mrena fushës, mrena vijave, sepse nuk ka mundësi me luket loj edhe me hub me rezultat 0-3. Mënyra se si luajnë futbolistët është sikur akoma ka keq kuptime njëri me tjetrin. E dim që është restrukturuar skuadra, por jo rastësisht po zgjidhen si më të mirët e Kosovës. Po thëmë, si që pëllujmë në fush, është e pashpjegush me rezultati fundeshës, përshka që kemi letarë që bojnë diferencën, driblingë edhe letarë që... Edhe në skuadrat e tyre ku luajnë? Gjithashtu, po edhe këtu i kini, po edhe këtu, po mungon golli. Unë s'pe kuptoj ende ku është problemi. Problemi është majleti, pëse po pësojmë golla, ajo është arsyje ma e thjeshtë, po normalisht të në shënu golli pare për me provu me fitu ndeshim. Tri ndeshe me Rumanin s'kemi shënu asë një gollë, edhe në dy mitësore që i kemi pas ma heret, kështë që nuk e di kështë problemet, po e them prap. Do të me shiku, edhe mirë e theti që ka është, gjithmon po kemi ndryshim informacion, letarë të ri që po vinë, kjo gjithashtu ndikon shumë në lojen edhe integrimin, sidomos fush letarëve.